Mirëmbrëma, mirë se erdhët edhe sonte në Pak nga të gjitha. Jemi edhe sonte së bashku në këtë mbrëmje të sejntes në ekranin e radio televizionit të Korçës. Sot do të flasim për komunikimin, një çështje jetike, thelbësore, e cila rregullon marrëdhëniet tona në shoqëri. Dhe do të ndalemi për të folur për vështirësitë në të folur, vështirësi të cilat lindin bashkë me njeriu ose krijohen gjatë jetës. Ndaj do të ndalemi tek shkenca që merret pikërisht me problematikat e të folurit, me logopedin. Ajo trajton çrregullimet dhe vështirësitë në të folur. Ndaj sonte është shumë e rëndësishme të ndaj me specialistë të fushës, pikërisht mënyrën se si zgjidhen apo trajtohen këto problematika. Kam kënaqësinë të kem për herë të parë në këtë format televiziv, ndoshta të vetmen specialiste që kemi në qytetin e Korçës, një logopediste e cila tashmë ka vite që jeton dhe punon në qytetin e Korçës, mjekja logopediste Alicia Filipi, e cila është e specializuar për kujdes paliativ në logopedi, e specializuar për disfagin, për problemet neurozhvillimore, e specializuar për ndërhyrjen logopedike post sulmeve cerebrale dhe ka 5 vite që punon në qendrën komunitare me fëmijët me vështirësi në të folur. Doktoresh Alicia, mirë se erdhe në studion tonë. Faleminderit që gjetët kohën për të ndarë së bashku me publikun një temë delikate, po edhe shumë e rëndësishme në fakt në ditët e sotme kur për fat të keq dëgjojmë çdo ditë rritjen e ndjeshme të numrit të fëmijëve, po edhe të rriturve që kanë vështirësi në të folur. Në fakt për gjithë ata që na ndjekin për herë të parë, çfarë trajton shkenca e logopedisë? Është kënaqësi që jam këtu. Logopedia është një temë për cilën unë flas me pasion dhe me dëshirë, sepse lidhet edhe me dëshirën e madhe për të dhënë kontributin tim në profesionin që kam zgjedhur. Logopedia është shkenca që merret me çrregullimet e komunikimit, me ndërhyrjet, me trajtimet, por edhe me pjesën e ndërhyrjeve sa më të hershme tek pjesa e të folurit. Komunikimi për mua është art dhe normalisht neve duhet të gjejmë mënyra se si të komunikojmë, qoftë me gjuhën verbale, qoftë me gjuhën jo verbale, por kjo na krijon dhe marrëdhëniet me njerëzit dhe na lidh më tepër që ne vetë ndjehemi të barabartë. Ne në fakt gjatë kësaj bisede do të kemi mundësi të demonstrojmë edhe për gjithë teleshikuesit edhe video që doktoresh Alicia na ka vënë në dispozicion, video të realizuara gjatë punës së saj të përditshme me fëmijët që kanë vështirësi në të folur, por edhe me të rritur, të cilët ajo i trajton në të përditshme e saj gjatë punës së saj, video tek të cilat ne pa diskutim që do të ruajmë me shumë kujdes anonimatin e pacientëve, që do të na demonstrojë në fakt teknikat që përdoren për sa i përket problematikave që doktoresha trajton në punën e saj të përditshme pra tek qendra ku punon, po edhe tek klinika. Doktoresh, cilat janë çrregullimet më të shpeshta tek të folurit tek fëmijët? Të ndalemi pak tek kjo grup mosh, pastaj edhe tek të rriturit. Ndoshta kjo është grup mosha më e madhe që i drejtohet një trajtimi logopedik, për arsye sepse edhe prindrit edhe të rriturit rëndësi më të madhe e kanë fëmijët dhe përgjithsisht pacientët ose përfituesit të cilët marrin këtë shërbim janë më shumë fëmijë. Disa nga çrregullimet të cilat teve hasim çdo ditë janë vonesa gjuhësore, çrregullimet e komunikimit social, janë përgjithsisht problematika me çrregullimet e artikulimit, të cilat mund vinë si pjesë morfologjike, si pjesë fiziologjike, mund të jenë edhe pjesë e ndërtimit anatomik të gojës e të tjera dhe pjesa e spektrit autizmi që është hapur jashtë mase, edhe shkenca nuk ka një trajtim të saktë rreth këtij lloji problemi dhe shkalla në cila preket individi është e papërcaktuar dhe përcaktohet gjatë grup moshës 3 dhe 5 vjeç. Doktoresh, kur një fëmijë duhet të fillojë të lëshojë bilbëzimet e para, rreth çfarë moshe dhe nëse kjo nuk ndodh, kur duhet të shqetësohet vërtet në prind? Si zhvillohet një fëmijë, nuk zhvillohet një tjetër. Fusha e neurozhvillimit është një fushë shumë e gjerë, e cila do trajtuar, do studiuar në rast se kemi një problematik
tillë. Unë dua të prek 3 çështje ose 3 raste ndoshta më saktë. Kemi fëmijë të cilët zhvillohen normalisht edhe ka një zhvillim kur prindrit i referojnë ose vinë në vlerësime. Themi zhvillohet normalisht. Në çfarë moshe belbëzon për herë të parë? Pra fillon të artikuloj dhe janë hapat e para të një të foluri. Po, patjetër. Fëmia fillon që me buzëqeshje. Buzëqeshja fillon që në moshën 2 muajsh dhe kjo është një formë komunikimi. Pastaj 2 muajsh dhe më pas fillon pjesa e belbëzimeve, gugatjeve dhe në moshën 1 vjeçare ne duhet jemi në të folurin intraverbale, që do thotë duhet dim përdorim rrokjet, për shembull kur i themi fëmijës si bën delja, ai duhet na ndjek dhe të thotë be, dhe në moshën 1 vjeç e gjysmë, fëmia duhet të ketë një formë të foluri që është përsërisë ose ekolali e quajtur ndryshe në gjuhën mjekësore, duhet përsërisë çdo fjalë rreth të rriturit, sepse vetëm në këtë mënyrë mëson dhe në këtë mënyrë zhvillohet. Pra të ketë indikatorët e tregimit me gisht, ketë zhvillimi motor në rregull, ketë filluar pak të kap dhe pjesën e lapsit. Kjo janë disa faktorë për të cilët janë pjesë dhe themi që fëmia çdo gjë shkon normalisht. Për çfarë arsye një fëmijë mund të mos e zhvillojë? Pra po marrim atë që ndodh prandaj desha në përgjithësi. Të prekja më shumë 3 raste të cilat mund të jenë të ndryshme, ndoshta për të orientuar më shumë edhe prindrit se si funksionon. Në rastet kur kemi një zhvillim ku stopon në moshën 1.5 vjeç ose 18 muajsh në rastet më të mëdha, domethënë siç e hasim çdo ditë, fëmia fillon dhe ecën në një moshë e cila është brenda moshës së zhvillimit të tij. Dhëmbët i dalin brenda moshës së zhvillimit. Kemi raste kur ka filluar me belbësimet, fjalët e para dhe kemi një shkëputje në moshën 18 muajsh. Ka shumë prindër të cilët presin për të pasur një rifillim të tyre dhe për të pasur një ecurim dhe drejtohen me vonesë trajtimit logopedik. E vetmja këshill që jap në këtë lloj rasti është kur fëmia stopon fjalë që në moshën 18 muajsh duhet i drejtohet direkt trajtimit logopedik edhe terapisë së zhvillimit, sepse pra ky është shqetësimi i parë që duhet ndjejë një prind. Në momentin që fëmia ka filluar të belbëzojë dhe më njëherë pas belbëzimit, ndoshta në moshën 18 muaj e ndërpret, këtu prindi duhet shqetësohet. Duhet të shqetësohet dhe të ketë një shenjë alarmi për cilën duhet i drejtohet pastaj specialistët, mjekësit, të cilët merret me këtë fushë. Përgjithsisht në terrenin e Korçës është pak e vakët kjo pjesë, sepse është e pjesa e ndërgjegjësimit, ndoshta është e pjesa dhe më tepër mungesë informacioni. Informimi, mentaliteti janë shumë gjëra të cilat e stopojnë këtë pjesë. Ka fëmijë të cilët rifillojnë përsëri pas moshës 18 muajsh. Dhe ndodh në mënyrë të natyrshme. Në të natyrshme, por nga eksperienca ime ndodh vetëm në fjalët teke, jo në fjalët pra ai nuk i lidh në fjali. Në fjali dhe është i detyruar që pas një farë moshe drejtohet ndoshta 3 ose mbi 3 trajtimit logopedik. Kemi raste ku kemi një fëmijë i cili ka zhvillimi motor të rregullt, ka kontaktin me sy të rregullt, ka tregimin me gisht të rregullt, ka gjuhën e kuptuar komandat, për shembull merre topin, ma sill pultin ose komanda të thjeshta, një hapshe, të cilat udhëzime që ja u japin prindërve dhe arrin të mësojnë, por ka mungesë të gjuhës së të folurit. Në këtë rast dhe pjesa e ndërveprimit social. Në këtë rast ne flasim për një vonesë gjuhësore dhe një çrregullim të komunikimit social. Janë të dyja të lidhura dhe përgjithsisht raste të tilla janë raste me brum të mirë, mund të themi, të cilët shkojnë drejt gurëve kilometrik të tyre të zhvillimit nëpërmjet terapisë. Ka prindër të cilët presin, ka prindër të cilët i drejtohen trajtimit logopedik. Por, rastet e fëmijëve të cilët kanë vonesa të tilla, prindit janë më të alarmuar se sa në raste kur shkëpusin fjalët. Paktën nga eksperienca ime. Kemi raste kur flasim për paaftësinë intelektive ose për problematika tjera që indikojnë se rregullimet e spektrit që indikohen që në moshë të vogël. Për shembull, mund kemi një fëmijë i cili mund të ketë fjalë, po ka lëvizje të caktuara të duarve, të cilat mund të jenë stereotipit motore ose stereotipit vokale, gjë që prindi thotë kjo sjellja nuk shkon. Pra kemi disa fjalë teke, po kjo sjellja nuk shkon. Kemi ecje në maj të gishtave, të cilët janë çfarë lidhje ka ecja
Në majtë të gishtave, doktores? Pra, ecja në majtë të gishtave, jo gjithmonë dua ta specifikoj, është një problematik neurozhvillimore. Kur bëhet kompleks me 3-4 sjellje të tilla siç është flapping ose pjesa e duarve flutur në gjuhën në shqip, ka raste që bashkohet me ecjen në majtë të gishtave dhe stereotipit vokale. Çfarë lidhje ka kjo me të folurin? Po, sepse do ta specifikoj pak, do më thënë, në mënyrën klinike, kur shikohen këto element, atëra kemi element patologjik të sjelljes. Dhe këto sjellje, rutinë, këto sjellje, të cilat janë sjellje insistuese, janë sjellje brenda interesit të fëmijës, që i lidh me çdo gjë që ai luan, ose edhe me lojën e tij rutinore, në këtë rast flasim për një patologji, e cila ndikon jo vetëm pjesën kognitive të tij, por edhe në gjuhën dhe komunikimin, sepse fokusi i fëmijës është për të pasur, do më thënë, lojra ose sjellje të caktuara në bazë të interesit. Për shembull, nëse ai ndjen kënaqësi duke pasur një të folur shumë të pakët ose të vakët, kënaqësinë e shpreh nëpërmjet flapping ose lëvizjeve të duarve. Nëse ai shikon një lodhur që ne mund ta vendosim në një distancë të largët dhe do që ta kapë, ai mund ta shpreh nëpërmjet ecjes së gishtave dhe majtë të gishtave dhe stereotipisë vokale. Këto janë disa indikatorë patologjik, domethënë që maten nëpërmjet testeve debistuese, përgjithsisht testit të Denverit ose BB-Mapit ose ose janë për këto në detaje. Po nuk dua të humbas dy pyetje që më lindën teksa ju gjej me vëmendje. Pak më parë thatë që një fëmijë mund të dëgjon, i kryen veprimet teksa urdhëron, por nuk arrin dot të flas. Pra, që do thotë, ky mund të jetë një rast që me trajtim dal nga dal, domethënë është një shenjë e mirë që fëmia dëgjon? Po, është një shenjë e mirë që fëmia dëgjon, fëmia kupton. Nëse ndodhe kundërta, a ka shanse që një fëmijë të flas? Po, ka shanse. Pra, ai nuk dëgjon? Flasim për pjesën e dëgjimit, sepse dëgjimi ka dy lloj pjesë. Është pjesa e dëgjimit momentin që neve hipoakusia ose ndërhyrja me implantin koklear dhe mosdëgjimi pastaj nga sjellja. Pra kemi dy ndarje. Pra në momentin që neve kemi sjellje edhe ndërhyrje me logopedi dhe kemi këto indikatorët e mirë, patjetër që shkojmë drejt një trajtimi. Pra kemi pasur shumë raste që kanë filluar terapinë dhe e kanë mbaruar, edhe raste suksesi, plot, pafund, që kanë mbaruar pjesën terapeutike. Në rastet e dëgjimit, pra patologjia e cila lidhet me hipoakusinë ose uljen e dëgjimit, ndoshta është diçka pak më në vete për ta trajtuar se si fillon pjesa e zhvillimit. Dhe pjesa e paaftësisë intelektive, e cila lidhet, pra nëse i nxëni i fëmijës është ngadalë, shtimi i sjelljeve, jo reduktimi i tyre është, domethënë, në shtim e sipër, atëherë patjetër mund flasim dhe për një patologji pak më të rënduar se sa rastet e tjera. Doktoresh, në ditët e sotme për vërtetës kemi fëmijë të cilët për arsye nga më të ndryshmet nuk arrin dot të artikulojnë fjalë. Unë kam pasur mundësinë të kontaktoj në të përditshmën time me mësueset e arsimit parashkollor, të cilat konstatojnë në fakt edhe mënyrën se si fëmia flet. Për të parë, fëmijë të cilët për arsye të qëndrimit të gjatë para kompjuterave apo celularve nuk arrin dot, pra të kenë pasur një komunikim në të përditshmën e tyre me motër vëllezër ose më të mëdhenj apo me prindër, kur shkojnë në këto mjedise nuk arrin do të komunikojnë me shokët dhe shoqet. Pra, si thuash një farë mënyre e kanë stopuar të folurin e tyre. Ose raste të tjera kur kanë dëgjuar vetëm filma vizatimor në gjuhë tuaj dhe nuk arrin dot ta bëjnë komunikimin në shqip me bashkëmoshatarët e tyre. Trajtohen këto raste? Quhen këto raste problematike? Po. Atëra edhe për këtë duat marrë disa raste, se ndoshta kjo është më e thjeshtë për ta kuptuar edhe prindrit momentin që hasin dëgjuesia, nuk është një problem, sepse ka shumë fëmijë të cilët janë emigrant, prindrit dhe janë të detyruar të mësojnë dhe shqipen edhe gjuhën ku ato jetojnë.
por kjo mund të vijë natyrshëm dhe graduale. Në momentin që neve kemi një stop verbal, mund të themi nga elementet teknologjik është diçka tjetër, sepse dëgjuesia lidhet kur prindrit përdorin dy gjuhë në shtëpi dhe fëmia nëse ka indikator për të pasur një vonesë gjuhësore ose një KMK sociale, ajo do bëj ciklin e vet. Nëse jo, ai e ka pak të vështirë derisa të gjejë zgjedhjen e gjuhës. Jo, ai po përdor të dyja, sepse fëmijët janë sponxherë që e kapin shumë shpejt informacionin nga 0 deri në 3 vjeç. Mund të flasin dhe dy gjuhë, nuk është problematika në këtë pjesë. Pra, janë fëmijë të cilët dëgjuesia nuk ndikon në raportet neurozhvillimore. Në momentin që ne përdorim masivisht teknologjinë, patjetër kemi disa faktorë, të cilët normalisht teknologjia hyn te faktorët ambiental dhe kushtet ambientale sociale, sepse është zgjedhja e prindit ta lërë fëmijën në internet ose në telefon për të dëgjuar gjuhë të huaja. Është një problem i cili lidhet me artikulimin e shkronjave. Po hasim temën ose rastet të cilat ne hasim më shpesh, sepse momenti që fëmia dëgjon vetëm gjuhën angleze ka vështirësi të artikulojnë gjuhën shqipe rën, shën, thënë, disa shkronja dhënë, disa shkronja për të cilat gjuha angleze nuk e ofron. Ka raste që kanë dëgjuar shumë gjuhë tjera, edhe kanë pasur raste që dëgjojnë dhe arabisht, gjuhë të tjera të cilat nuk i përshtaten as Ballkanit dhe as Europës, po përgjithsisht dëgjojnë dhe fëmijët janë të kapshëm. Në këtë rast, ne flasim për indikatorë të cilët ka shkronja të aktuara që nuk i thonë dot. Për këtë është shumë e rëndësishme të drejtohen trajtimit logopedik nëse fëmia nuk i thot deri në moshën 5 vjeçare shkronjat. Dhe përgjithsisht, çrregullimet e artikulimit kanë dhe faktorë të tjerë përveç telefonit apo gjuhës të cilën fëmia ka dëgjuar. Bëhet një trajtim që vendoset shkronja në fillim, në fund dhe në mes të fjalës. Pra, që fëmia të ketë një artikulim të rregullt. Kemi raste të tjera të cilat vonesat lidhen jo drejt për drejt me pjesën e teknologjisë, por stopojnë një të folur dhe e bëjnë më të rënduar situatën. Pra, në momentin që ne nuk kemi një gjuhë të kuptuar, aq mirë sepse njeriu duhet të kuptojë që të flasi, kjo është e rëndësishme. Pra, neve nuk mund të jemi mekanik, neve duhet të jemi sa më spontan për të arritur dhe për të pasur një të folur e cila është e zhvilluar mirë. Është shumë e rëndësishme që kemi vonesa momenti që fëmia deri në moshën 4 vjeçare nuk kemi një strukturë fjalie të rregullt dhe përgjithsisht nga eksperjenca ime shumica e fëmijëve strukturë fjalie mund përdorin kryefjalën ose disa domethënë kundrinore se pjesën e fjalisë, por nuk përdorin foljen, nuk përdorin lidhjen dhe kjo fjali e bën të paqartë. Në moshën 3 vjeçare fëmia duhet të ketë kompletuar zhvillimin e tij gjuhësor. Pra deri në moshën 5 vjeç duhet të jetë, domethënë thot pralla, të artikulojë, bashkëbisedojë. Patjetër që teknologjia pastaj sjell dhe pasojë ndër veprim social dhe izolimin. Nëse një fëmijë frekuenton më shumë se 2-3 orë në ditë telefon, televizor, kjo do të ndikojë tek. Po, patjetër do ndikojë jo vetëm tek e folura, por tek acarimi, agjetimi i tij, është shumë e rëndësishme ta përmend këtë gjë. Fëmijët që përdorin teknologji kanë sjellje të agjituara ose si mund ta themi ndoshta më thjesht sjellje agresive. Po, janë tërkohën jo komfort, kanë mungesa për qëndrime, normalisht stopon edhe të folurën dhe kjo përveç se duke mos pasur zgjidhje tjetër, prindi ja jep përsëri sepse e shikon në pjesën e situatës që mund të jetë pak e vështirë për ta menaxhuar. Por shumica e prindërve e përdorin sepse kjo është një lehtësi dhe një komfort për të eliminuar ndoshta edhe ngarkesat që ato kanë. Mirë, doktoresh, sigurisht që do të flasim edhe më tej, po të ndjekim mirë videon e parë. Po, patjetër. Dhe duke i parë videot, duke informuar edhe publikun se si trajtohen problematika nga më të ndryshmet, është më konkrete. Jemi në një moment ku po trajtoni një fëmijë, duke që është një fëmijë? Është një fëmijë i cili ka hipotoni të gjuhës, pra që do thot muskuli i gjuhës nuk është i zhvilluar sa duhet dhe neve po bëjmë ushtrime të zhvillimit të gjuhës. Kjo është një rast i çrregullimit të artikulimit. Nuk kemi pe gjuhë ose frenulum, por kemi një gjuhë hipotonike dhe kemi shumë vështirësi për thënë rën, shën, sën e të tjera. Dhe në këtë rast bëhet trajtimi.
ky përdoret edhe tek të rriturit, edhe në rastet të diagnozave të tjera, domethënë përveç rregullimit të artikulleve. Po, sepse mund të kemi edhe të rritur të cilët nuk janë trajtuar kur kanë qenë fëmijë. Mund të trajtohen edhe në një moshë të rritur. Kam pasur një rast se një vajze 28 vjeç. 28 vjeç. Po, e cila kishte pe gjue, ose mund të themi frenulektomi në gjuhën shkencore, dhe gjua poshtë ishte e lidhur. Dhe nuk e kishin vënë re që fëmijë, dhe kjo jepte shumë vështirësi për thënë rënë, për thënë rënë, dy shkronja lënë, dhe gjithmonë në ndihej e stopuar dhe e tërhequr nga pjesa e tjetër, dhe u mundon të duhet një të rriturit të trajtohet për të kthyer në normalitet, pra për ta thënë ato rënë. Shiko, kjo varet pastaj sa i vullnetshëm është personi dhe sa e vështirë është pjesa e ndërhyrjes në muskulin e gjuhës, sepse format e gjuhës edhe forma e gojës nuk është e njëjtë tek të gjithë personat. Kjo varet pastaj nga matjet. Ne në depistim bëjmë disa matje të caktuara që lidhen edhe me qelzën. Do flasë për rastet e qelzës së ngushtë, kam pasur shumë raste së fundmi. Ka raste të cilët lidhen me perin e gjuhës ose frenulumin, ka raste të cilët lidhen me ndërtimet anatomike të caktuara të pjesëve të gojës ose të pjesës frymarrjes. Doktoresh, teksa të gjëja tani më kujtua ky pethi i gjuhës, i cili ndonjëherë konstatohet nga doktoreshat qysh kur fëmia lind. Mund të bëhet ndërhyrje? Nuk bëhet ndërhyrje, por bëhet një lloj, domethënë mënyre ose teknike për të cilat më shumë e përdorin mjekët, një lloj këputje mund të the, momentin që ato dallojnë që kur lindin, por janë raste shumë të rralla. Janë raste të rralla, po. Ndërkohë një problematik që vjet re. Po, kemi një video tjetër në ekran? E ndjekim? Po, ky është një shërbim në banesë, në rastet e një personi me AVC ishemike, është moshë geriatrike, kemi pasur një sulm cerebral dhe përveç se është prekur e folura, edhe pjesa e mushkërive është shumë e dobët, kështu që detyrohen që të bëjmë edhe ushtrimet nëpërmjet spirometrisë. Pra, për ta shpjeguar, kemi një të moshuar, doktoresh, i cili ka pësuar një sulm cerebral. Pra, një paralizë. Një ishemi cerebrale. Që i ka dëmtuar edhe të folur. Po, patjetër. I ka dëmtuar edhe të folur. Deri në çfarë mase mund ta dëmtoj të folurin këto lloj paralizash? AVC-t ishemike përgjithsisht kjo ka raste të cilët trajtohen, edhe shkojnë mirë me logopedin dhe fizioterapin, sepse janë dy lidhje të ngushta midis njëra tjetrës. Ka raste kur personi fillon vet dhe ka përcen vështirësi, ka raste pastaj të cilët ngelen me pareza të ndryshme, edhe me problematika të tjera në të folur, për shembull, pra varet nga grada, nga shkalla. Ka raste përgjithsisht që un kam trajtuar, kam pasur dhe afazi. Afazia është një formë problematike e cila lidhet jo vetëm me të kuptuaren, me të folurën, me të shkruaren e individit, i cili përgjithsisht prek më shumë moshat e treta dhe fatkeqësisht në Korçë, në kohën e dimrit ka shumë raste me sulme ishemike, për të cilat disa i kalojnë shumë lehtë, disa i kalojnë nëpërmjet disa trajtimeve dhe disa të tjerë pastaj ngelen në proces për ndërhyrje të vazhdueshme ose për mirëmbajtje të vështirësisë që kanë. Nëse bëhet një trajtim i rregullt, mund të rikthehet e folura te kjo grup mosh? Gjithmonë e folura duhet parë faktorët. Ka raste që rikthehet, ka raste që nuk rikthehet. Kjo nuk është ndarë me thik, sepse gjithmonë prandaj përmenda stadin. Ka 3 stade për të cilat ndërhyrja bëhet në bazë të një vlerësimi. Momentin që kemi faktor shumë të rënduar tek individi, patjetër që mund të ketë disa element për zhvilluar, por nuk mund të themi që do shkojë çdo gjë në funksionalitet. Por ka dhe raste tjera të cilët janë me një prekje pak më të lehtë që funksionaliteti me punë arrihet mirë. Po, kemi një rast tjetër, ja po e shohim videon atëherë. Atëra, kjo është një terapi që ne e quajmë psikomotricitet. Janë disa element, domethënë, ndoshta të lidhur me pjesën e terapisë okupacionale, që ndërhyjnë në zhvillimin e individit. Lidhet me pjesën motorike, me ndjekjen, gjithashtu edhe me orientimin e hapësirë. Pra, vajza po ta shikosh, ndjek terapistën se si ajo kalon rrafët dhe veprimet e saj se si ajo reagon kundrejt asaj. Kjo lidhet edhe me imitimin gros, është një pjesë edhe shumë
shumë argëtuese sepse ka të bëjë me pjesën e hapësirës që fëmijët përgjithsisht e kanë shumë qejf. Është një fëmijë me probleme në të folur? Po, është një fëmijë. Nuk flet fare? Jo, është një fëmijë i cili ka një problematik në të folur, një formë vonese. Po, e trajtuar. Edhe këtu kemi një trajtim tjetër. Po, edhe ky është një trajtim që lidhet me psikomotricitetin. Terapia ime në shumicën e rasteve lidhet me psikomotricitetin, sepse psikomotriciteti është një pjesë shumë e rëndësishme për zhvillimin neural të fëmijëve. Duke që është një moshë e vogël. Mirë, do t'i rikthehemi pak më vonë videove, sepse dua të flas pak me doktoreshën për belbëzimin. Doktoresh, cilat janë arsyet që shkaktojnë belbëzimin? Atëra, belbëzimin e ndajmë në 3 nivele. E para që kemi një belbëzim i cili lidhet me pjesën neurozhvillimore dhe ai do shfaqet në moshën 3 vjeçare. Është deri në moshën 3 që është limiti. Kjo është për shkak të kushteve ambientale, ndoshta që mund të ketë faktor për shembull traumatik tek fëmia, mund të jetë dhe faktor gjenetik ose një çështje e fiziologjisë së brendshme që belbëzimi do bëjë ciklin e tij. Doktoresh, trajtohen faktorët gjenetik? Faktorët gjenetik, unë kam pasur raste belbëzimi, të cilët janë trajtuar shumë, edhe përgjithsisht është diagnoza që më pëlqen më shumë trajtoj, ndiem komode me atë si diagnozë. Tek fëmijët flasim kur vit në trajtim 3, 3.5 deri 4, përgjithsisht janë të gjitha rastet së trajtueshme. Në momentin që neve flasim për një fëmijë mbi 7, mbi 8, pastaj bëhet pak e vështirë ndërhyrja, sepse edhe pjesa e asaj pjesës së ngecjes është, mund të themi, ka arritur një lloj stadi që mund të themi komforti për fëmijën dhe pastaj është pak e vështirë ndërhyrja, por kjo nuk do thotë që ata nuk mund të trajtohen. Belbëzimi ndahet në primar, sekondar dhe terciar. Pra varet nga shkalla e vendosjes. Kemi raste ku kemi ngecje vetëm në fillim të fjalës, dhe përgjithsisht janë raste që trajtohen më lehtë. Kemi raste kur ngecemi në fillim, në mes, edhe në të gjithë fjalën. Kemi raste pastaj kur kemi një stop verbal, edhe kemi dhe problematika të frymarrjes. Kjo varet nga stadi. Përgjithsisht stadet më të vështira i hasim tek grup moshat e rritura që nuk janë trajtuar që herët, ndërsa tek fëmijët ecim mirë edhe janë të trajtueshme. Që do thot një rritur i cili nuk është trajtuar, ndoshta për mungesë informacione nga prindrit apo për arsye nga më të ndryshmet, mund të jetë ndoshta dhe adoleshent, mund të drejtohet tek ju për të marrë shërbimin? Po, mund të drejtohet. Dhe sepse ka dhe pak vështirësi edhe për shkak të moshës, dhe a duhet ketë besim se mund të rikthehet një folur normal pa belbëzim? Normalisht, kjo është një lidhje midis logopedisë edhe ndërhyrjes psikologjike. Është shumë e rëndësishme. Pra, kemi një fëmijë një të rritur, mund të themi adoleshent, që ka problematika me belbëzimin të patrajtuara më përpara, përgjithsisht momenti që trajtohet shkojmë në nivelet e vështira, pra në terciaret, dhe në këtë rast kemi nevojë dhe për ndërhyrjen për të parë dhe faktore psikologjik, pra duhet bërë një lidhje midis pjesës psikologjike dhe logopedike për të pasur një trajtim sa më të mirë në raste që jemi. Logopedia mund të merret me ushtrimet e frymarrjes, shikoj kushtet fiziologjike, shikoj pjesën si ai mund të menaxhojë një shkronjë që e ka problem për ta thënë momenti që ngec, por pjesa psikologjike mund të ndërhyj pak të rregullojë atë pjesën emocionale që ai ndihet pak më i çlirët, ndihet pak më trajtohet. Po, mund të trajtohet. Por kjo varet edhe nga vullneti i individit dhe sa vështirësi domethënë hasesh ti përballë me personin. Po. Mirë, ndjekim atëherë videot të tjera në ekran edhe i shpjegojmë bashkë me doktoreshën për të kuptuar edhe mënyrën se si trajtohen. Kjo ka qenë një nga videot që më ka pëlqyer shumë dhe që do doja doktoresh ta specifikoni. Atëherë jemi tek një rast që lidhet me ushtrimet e gjuhës. Prap
ushtrimet e gjuhës përgjithsisht ka raste që neve mund t'i sugjerojmë, për shembull kemi një gjuhë hartë, pastrimin e gjuhës, është shumë e rëndësishme që gjuhat hartë kenë një formë pastrimi dhe janë të treguara të gjitha. Janë dhe raste lloje furçash, doktoresh? Po, janë furça specifike. Ka dhe raste të tjera të cilat lidhen me ndjeshmërinë, për shembull, nëse gjuha prapë është hipotone, po në rastet kur kemi për shembull paraliza faciale që preket edhe pjesa e gjuhës, kemi raste të AVC-s ishemike e të tjera, është shumë e rëndësishme që të bëjmë pak stimulimin e gjuhës dhe të njohim, domethënë, stimujt e jashtëm, se si ai mund të reagojë avash avash dhe pjesa e neuronëve të fillojë të jap reagimin e stimulit të gjuhës. Për shembull, kemi një rast me AVC ishemike, kam pasur një rast të tillë, i cili përveç paralizës kishte edhe vështirësi në gëlltitje, kishte edhe problematika të tjera në lidhje me pjesën e perceptimit, dhe momenti që ti bëje ushtrimet e gjuhës ose e stimuloje pjesën e gjuhës, nuk kishim asnjë lloj reagimi. Pra kjo është një formë stimuli që përdoret për pjesën e jo vetëm të higjienës së pjesës së gjuhës, por edhe për pjesën e stimulimit nervor, domethënë stimujve. Shumë interesante edhe kjo. Po këto janë furça specifike të cilat ju i përdorni në janë specifike, terapia domethënë në terapi ka shumë pjesë, domethënë që përdoren dhe shumë mjete të ndryshme në bazë të nevojës së individit, cilët janë mjete pafund, domethënë, se si mund të ndërhyjet. Po. Ndërkohë mund ndjekim edhe një foto. Këtu kemi një foto, edhe kjo shumë interesante, që ka të bëjë me gjuhën sërish. Po, kjo është një gjuhë hartë. Po ta shikoni, është një gjuhë, nuk e di si quhet në gjuhën popullore. Unë e kam rrethuar, është një video shkëputur nga Instagrami im, e kam rrethuar zonat ku duket domethënë pjesa e hartës. Për këtë nevojitet një formë higjiene, por shumë e rrallë ta hasim me disa. Ka të bëjë me gjuhën myk? Po. Jo, nuk është myk, është një gjuhë hartë. Gjuha hartë është një problem i cili jo vetëm mund të jetë fiziologjik, individi mund ta shoqërojë tërë jetën, por është shumë e rëndësishme të përdoren probiotikët, shikohet pjesa e zorrës, nuk lidhet me mykun. Mund të lidhet shumë rrallë, po nuk është domosdoshmërisht të lidhet me mykun. Thjesht ajo do një mirëmbajtje higjienike. E dëmton kjo të folurën? Jo, nuk e dëmton, janë raste klinike për cilat dikush që është i ndërgjegjësuar drejtohet. Pra mund të trajtohet. Këtu kemi sërish një trajtim që ka të bëjë me pjesën e? Po, ky është një aparatur logopedike, kemi një paralizë faciale dhe neve përdorim një domethënë mjet i cili na ndihmon për të ndier muskujt, domethënë ose për të vënë muskujt në lëvizje, përveç pjesës mekanike që ne përdorim, është edhe një pjesë nëpërmjet pjesës siç kanë fizioterapia, elektrodat, edhe kjo është një lloj stimulimi. Personi ka pësuar një paralizë. Po, paralizë është një fëmijë që ka kaluar një paralizë faciale. Dhe për këtë duhet që të bëjmë modifikimin e pjesës së buzës. Tani jemi drejt fundit, pjesa e drejtimit të pjesës së kafshimit dhe pjesës së buzës të jetë e rregullt, gjithashtu edhe pjesën e artikulimit që të ketë edhe pjesën e gjuhës pak më të rregullt, domethënë dhe lëvizshmëri. Sa kohë është dashur fëmijës të trajtohet? Sa kohë është dashur, mund të themi që 6 muaj trajtim është shumë e rëndësishme, por prapë dhe paraliza faciale duhet parë nga shkalla dhe nga që do thotë prindrit apo të afërmit duhet të kenë edhe durim për të kuptuar që trajtimet të tilla kërkojnë kohën e vet, pra nuk e marrin menjëherë atë, sepse kërkojnë menjëherë përfundimin e punës. Në fakt vetë jemi pak të paduruar, po duhet të presim me durim rezultatin. Kjo është më shumë besoj efekt ndërgjegjësimi, ndoshta për këtë pjesë dhe informimi. Është shumë e rëndësishme që logopedia nuk është një shkencë që fillon aty dhe mbaron aty. Është një shkencë, domethënë, e cila do trajtim, prandaj quhet rehabilitim, është diçka që zgjat. Për disa zgjat, për disa nuk zgjat. Këtë nuk mund ta specifikojmë se ka individë të cilët mund vinë disa seanca, siç janë rastet e qezës së ngushtë dhe vendosja e gjuhës, për cilën do flas pak më vonë. Ka raste të cilat për shembull 9 seanca ose 10 seanca mund të jenë mjaftueshme, por ka raste të cilat zgjasin në kohë për trajtimin. Tani, duhet të ndalem pak tek rastet shumë të vështira. Pra, bëhet fjalë për fëmijë me aftësi ndryshe, të cilët mund të jenë të prekur ndoshta nga spektri autizmit dhe ka prekur të folurën,
apo fëmijë që mund të mos jenë të prekur nga spektri i autizmit, po mund të kenë çrregullime mendore. Dhe edhe kjo ju ka prekur të folurin. A trajtohen këto raste dhe sa rezultat mund të ketë, sa shpresë mund të ketë një prind që fëmia mund të fillojë të thotë fjalët e para? Përgjithsisht, shkalla rëndesës tani prind kanë filluar të ndërgjegjësohen, sado i vështirë të jetë fëmia, kanë filluar të marrin terapinë e zhvillimit edhe të fillojnë me fjalët. Kjo është një formë, për shembull nëse flasim për do t'i marrë diagnozat me radhë çrregullim të spektrit të autizmit. Duhet parë, në çrregullimin e spektrit të autizmit kemi dy të folura, e folura verbale dhe e folura jo verbale. Jam munduar të sjell një çështje tjetër këtu në Shqipëri, po është pak e pamundur, sidomos në rendin e Korçës, që është e folura anverbale nëpërmjet metodologjisë iPadit. Pra, nëse neve nuk kemi mundësinë që të kemi fjalë, pra iPadi flet në vend të fëmijës, nuk e kam një video këtu që ta tregoj në gjuhën shqipe, por mundohemi që ta bëjmë neve zërin e iPadit dhe të ilustrojmë figurat të cilat domosdoshmërisht na nevojiten. Kjo është një formë komunikimi, strukturohen fjalët, fjalit, kërkesa që ai ka nëpërmjet prekjes, domethënë dhe strukturimit që i mësohet fëmijës, ai nuk e thot në pjesë verbale, por e thot në pjesën jo verbale, nëpërmjet shenjave ose figurave, por të komunikon nevojën e tij. Kjo është një çështje e cila jemi munduar, ka prindër që e kërkojnë, ka prindër që nuk e kërkojnë, sepse edhe stigma, edhe vështirësia rëndesta, domethënë që fëmia mund të ketë, mund ta bëj pak vështirë dhe prindi prej gjithmonë vetëm të flasi. Mund të lehtësoj deri diku jetën e fëmijës. Po, dhe për raste të rënduara, unë jam për programin PEX. E folura e fëmijës zhvillohet deri në moshën 6 vjeçare, 7 vjeçare, pastaj ti mund të kesh element të zhvillosh ndoshta shumë të vegjël, por që të strukturosh një të folur, të flasim, domethënë në pjesë të mira dhe funksionale, nuk më të pretendojmë më shumë. Pastaj hym në stadin e mësimit gjërave të vogla, por edhe në stadin e mirëmbajtjes së aftësisë së individit. Kjo është shumë e rëndësishme për t'ja u thënë prindërve. Shkalla e vështirësisë është ndryshme. Ka prindër të cilët janë të ndërgjegjshëm kundrejt shkallës së vështirësisë, ka prindër që presin rezultate kundrejt shkallës së rëndesës. Sidomos në çrregullimin e spektrit të autizmit, sepse fëmia mund të ketë elemente të caktuar për cilët këtu nuk kemi qendra që mund të zhvillojnë një aftësi, nëse ai ka aftësi matematikore, mund të marrim shembull, ai nuk ketë mundësinë të shkojë në një qendër që specifikisht një mësues ose një njerëz merret për të filluar vetëm këtë pjesë, ose për ta drejtuar në këtë pjesë sepse ai është interesi dhe duket sikur kanë mundësi për elementet verbal. Ato janë thjesht disa mundësi që ato mund të zhvillojnë vetëm në një fushë, por kjo do thotë që jo fushat e tjera mund të jenë ka ngecur në një pjesë domethënë terapeutike dhe në një rreth terapeutik. Është shumë e rëndësishme për të mos hequr mundësinë e tyre për të pasur një formë komunikimi. Komunikimi janë verbal është një mundësi shumë e rëndësishme, sepse edhe në një rast vështirë ne mund të shkojmë deri në ekolali ose në përsëritje fjalësh, por nuk e kemi funksionale ato fjalë. Dhe në momentin që nuk e kemi funksionale, mua më intereson që ai të shpreh një emocion nëpërmjet figurës, sepse ai nëpërmjet fjalëve nuk e ka mundësinë që ta thotë, po të paktën nëpërmjet një lloj mënyre që është pjesa vizuale të mund të më shpreh pastaj nevojën e tij. E kuptoj. Doktoresh, përmendëm fëmijët me spektrin e autizëm, po kemi edhe fëmijë me sindromën Down, të cilët për gjithë ata që e njohin pak a shumë kanë njohuri, kuptojnë që ata kanë vështirësi në të folur edhe për shkak se gjuha e tyre është pak më e trashë se sa ajo e fëmijëve normal. A ka shanse që ata të trajtohen dhe të lehtësohet pak e folura e tyre? Sindroma Down është një sindrom e cila është kromozomike, ndon në kromozomin 21. Përgjithsisht tani kanë filluar që dallohen që në barkun e nënës dhe disa zgjedhin që t'i heqin e disa të tjerë zgjedhin që t'i mbajnë. Ky është
problem që përgjithsisht janë diagnozat mira që trajtohen dhe janë diagnozat kënaqshme, pavarësisht vështirësisë se ato kanë. Ato janë fëmijë të dashur, të mirë, zhvillohen në mënyrë të graduale dhe shumë të avazht, por feedbacku i tyre dhe mundësia e tyre për të integruar në shoqëri është shumë e madhe. Shumë e madhe. Doktoresh, ju përmendet pak më parë raste të shpeshtuara në qytetin e Korçës se kishin bënin me qiellzën. Po. Atëra, këto janë raste që mund të hasëm. Këto raste janë raste të cilat lidhen me pjesës anatomisë të gojës, nuk është një problem që lidhet me pjesën neurozhvillimore, lidhet me pjesën estetike. Përgjithsisht më pëlqen fakti që kanë filluar të ndërgjegjësohen dhe kundrejt këtij problemi, edhe pse nuk kërkon shumë seanca trajtimi, por është shumë e rëndësishme që trajtohet. Tirana e ka pasur pak më përpara, para shumë vitesh, që unë kam kontaktuar dhe me kolegët e mi. Tani ka filluar një qasje e mirë është futur dhe në Që do thotë, cili është problemi konkret? Problemi është një qiellzë ngushtë. Qiellzë ngushtë. Dhe personat, fëmijët në moshën mbi moshën 9 vjeç përgjithsisht vendoset një aparat i gojës nga poshtë dhe përgjithsisht ata gjuhën nuk e mbajnë në pjesën e poshtme, po e mbajnë në pjesën lart tek dhëmbët dhe dhëmbët shtyhen përpara. Edhe pse fëmia ka aparatin pjesës dentare, kjo nuk do thotë sepse ai ka kusht fiziologjik atë pjesën e vendosjes së gjuhës në qiellzë dhe shtyrjen përpara të dhëmbëve. Dhe në këtë rast punohet me muskulin e gjuhës, që muskuli i gjuhës të vendoset në pjesën e poshtme, ka disa lloje aparat mjetash, gjithashtu edhe disa elastiqe dentare që përdoren për të eliminuar këtë proces dhe për të pozicionuar muskulin e gjuhës në pjesën e qiellzës së putë dhe për të mos shtyrë dhëmbët e sipërm në qiellzën e fshorë. Interesante kjo. Do thotë një farë mënyrë disiplinojmë lëvizjet e gjuhës. E thënë ndryshe. Kështu që nëse kemi fëmijë, dhe në fakt ne kemi fëmijë, është rritur shumë numri fëmijëve të cilët kanë nevojë për vendosjen e aparateve. Ndoshta është ndërgjegjësuar dhe pjesa estetike. Dhe besoj kjo më shumë lidhet me pjesën estetike dhe nuk lidhet me pjesën neurozhvillimore apo pjesën klinike, lidhet me pjesën estetike. Duke qenë që prindit janë ndërgjegjësuar, automatikisht ka ardhur dhe kjo nevoja tjetër pastaj. Dhe nevoja tjetër të cilën ju e ofroni si shërbim. Doktoresh, raste të cilat janë të rënda, i quajmë të rënda në kuptimin e njerëzve të cilët nuk mund t'ju rikthehet e folura. Pra me gjithë përpjekjet, dëshirën, ndoshta edhe trajtimet, pra ju i konstatoni që në fillim dhe nuk e filloni trajtimin, apo e bëni një përpjekje? Patjetër që bëhet një përpjekje, pavarësisht shkallës rëndesës së individit, përpjekja fillimisht bëhet nëse ai ka mundësi të zhvillojë fjalë. Është shumë e rëndësishme që pasur raste ndoshta shkalla e dytë e spektrit, pastaj kur kanë ardhur në fillim, kanë mbajtur tek e para, kemi ulur dhe derisa kemi arritur në pjesën afërsisht mund të themi funksionale. Normalisht unë do thoya që çdo prind do ta provojë mundësinë për të pasur fjalë fëmia deri në moshën 6 vjeçare. Po momenti që neve nuk kemi fjalë deri në moshën 6 vjeçare dhe kemi një vështirësi shumë të madhe gjatë trajtimit, pra që lidhet me sjelljen, që lidhet me pjesën e çrregullimit, flasim për spektrin autizmi specifikisht, sepse diagnozat e tjera mund ta kenë më të lehtë procesin e fjalës. Atëherë normalisht nuk jam për të humbur komunikimin e asnjë individi, por është shumë e rëndësishme për ta specifikuar që duhet mësojmë të komunikojmë në pjesë anverbale. Pra, që kjo të lehtësojë dhe patologjitë e mëvojshme ose domethënë patologjinë rëndesën që mund vi në vitet në vazhdim, sepse ne vetëm duke u shprehur mund të kemi një formë lehtësimi në sjellje. Pra personat të cilët nuk shprehen, normalisht që do agravojnë sjelljen. Edhe diçka tjetër doja të shtoja, për shembull në rastet e hipoakusisë, kemi raste të hipoakusisë nuk e përmenda. Që do thot? Jashtë një ulje dëgjimi e cila dallohet që mund vi për shkaktar ndoshta të lindur, faktor gjenetik, mund të jetë një komplikacion i cili mund të ketë ndodhur gjatë fëmijërisë, i cili mund të lidhet dhe mund të humbësh dëgjimin. Është shumë e rëndësishme personat të cilët nuk dëgjojnë, duhet i trajtohen dhe duhet i drejtohen një trajtimi logopedik pas implantit koklear dhe sa më shpejt
në Korçë shikoj që nuk e pranojnë dot dhe përgjithsisht implant pasi ka vendosur aparatin e dëgjimit, duhet i drejtohen logopedisë që trajtohet. Ka shumë raste, këtë e them për efekt ndërgjegjësimi, ka prindër që thonë nuk e pranojnë dot që fëmia e tyre nuk dëgjon, por mund të jetë një fëmijë, domethënë që mund ketë guret kilometrik të zhvillimit, pjesën e reflekseve mund ta ketë shumë të mira, por ti nëpërmjet zhurmave teston dhe shikon që nuk mund të ketë dëgjimin dhe drejton drejt mjekut ORL për të bërë pastaj matjen e dëgjimit të parët dhe pastaj për të parë nëse ka nevojë për një implant, sepse vetëm dëgjimi duhet specifikoj dhe këtë. Humbja e dëgjimit varet në nivel të lehtë, ka raste që është në nivel të mesëm, ka raste që është në nivel të rëndë. Dhe kjo pastaj të treja këto nivele kërkojnë kufje, absolutisht, për të pasur një formë dëgjimi. Por duhet specifikoj që edhe tek dëgjimi ka raste që preket edhe e folura. Pra, kemi raste të cilët dëgjojnë edhe flasin, pastaj pasi vjen aparatin ka raste që dëgjojnë, po nuk flasin dot, sepse lidhja midis gjuhës së folur, gjuhës kuptuar edhe dëgjimit nuk i ngranohet në nivelin e duhur. Por do të përmend edhe këtë gjë. Ka raste që kam hasur shumë shpesh fëmijë të cilët tubi e eustakut ose tubi i cili lidh veshin, syrin dhe hundën mbushet ose kanalet e tij mbushen me ujë. Edhe kjo mund të jetë një dëmtim. Ka shumë prindër që si mund të ndodhë kjo, doktore? Si mbushen me ujë? Ka fëmijë të cilët nuk, ai është një tub i cili duhet të jetë i ajrosur për të bërë lidhjen dhe për të mos prekur pjesën e daullës së veshit. Dhe normalisht ka raste që kam pasur në klinik për shkak të neglizhencës prime. Kjo mund të jetë për shkak të një viroze të tepër që fëmia ka ose ndjeshmërisë ndaj influencave të ndryshme që mund të kenë. Dhe në shumicën e rasteve themi që fëmia nuk dëgjon asnjëherë. Pra, duke pasur pjesën e kanalit dhe tubit të mbushur me ujë, ai nuk merr ajër dhe gjithmonë ri bllokuar. Kjo mund sjell një enjtje të pjesës së daullës së veshit ose një lloj inflamacioni të brendshëm që pastaj ka raste që jep dëmtimin e dëgjimit. Dhe përgjithsisht është pak më e vështirë për prindërit këtë pjesë në moment që u shpjegon, po kur vjen në mjek ORL, pastaj ndoshta është më e thjeshtë. Është më e thjeshtë, më e thjeshtë. Një pjesë tjetër, doktoresh, që unë dua të prek është për atë kategori njerëzish të cilët gjatë të folurës së tyre flasin shumë shpejt, pra nuk e organizojnë dot të folurën dhe disa fjalë edhe i themi ne në gjuhën popullore i han. Pra nuk arrin dot t'i thonë. Mundet të trajtohet rasti tillë? Po, mund të trajtohen raste të tilla, përgjithsisht lidhen më shumë me hiperaktivitetin. Pra njerëz që përqen të flasin shpejt, të veprojnë shpejt dhe kjo është një problematikë e cila është e trajtueshme, përgjithsisht më shumë ndërhyjnë pjesa e psikologjike, ndoshta për të parë edhe për të ulur ato sjelljet edhe për ta bërë mjedisin e fëmijës ose të rriturit pak më komfort, do më thënë para se mos je shumë impulsiv gjatë të folurës, ka dhe faktorë të tjerë pastaj të cilët ndikojnë në këtë pjesë, por faktorë të cilët nuk lidhen shumë me pjesën e diagnozave që mund të preken. Po, ndërkohë ju punoni edhe pasdite me pacientë të ndryshëm, po edhe me fëmijë. Kryesisht, cilat janë grup moshat që vinë më shpesh tek ju, pra që i hasni në të përditshmën tuaj? Grup mosha e cila është e prekur me problematikat më të mëdha në të folur. Atëra, është mosha 0 deri në 3 vjeç, ose mund të themi... Kemi ne prindër të ndërgjegjësuar që sjellin fëmijët e kësaj grup moshe? Ka prindër që kanë sjellë shumë herët, shumë herët. Kam pasur raste edhe që bebe që kanë bërë konsultat e tyre edhe janë drejtuar pastaj ndërhyrjes logopedike. Mosha predispozita, do me thënë duke qenë që është ulur mosha ndërhyrjes për shkak të ndërgjegjësimit, është mosha 0 deri në 3 vjeç. Nuk e përjashtoj moshën 3-6 dhe pjesa e moshës geriatrike, cilën po hasim shumë shpesh, sidomos fëmijët janë shumë interesuar që prindërit nëse kanë një problematikë saktuar që lidhet me pjesën e të folurit të mund ta trajtojnë. Nuk mungojnë edhe rastet e tjera pastaj mbi 3 që mund të jenë pjesë e trajtimit logopedik. Ne tham pak më parë, doktoresh, që trajtimet, kjo varet edhe nga shkalla e dëmtimit, mund të zgjasin edhe deri në 6 muaj. Po, cili
mund të themi është koha më e gjatë e trajtimit, ku deri në atë kohë dhe pastaj duhet të stopoj trajtimi, sepse është e kotë që ai të vazhdoj. Po, atëra, dua të prek këtë pjesë. E para është kemi raste trajtimit nga disa seansa, në 6 muaj minimalisht, kemi raste të trajtimit dhe përgjithsisht mund përmend dhe diagnoza të cilat trajtohen. Çrregullimi i komunikimit social, një problematikë që lidhet me pjesën e gjuhës dhe pjesën ortodontike, rastet e të folurit, siç the dhe ti shpejt, po I them në gjuhë popullore që të mund të jenë pak më e kuptohet. Kemi raste paralizave faciale, kemi rastet e disfonisë që lidhet me kordat vokale ose mungesa e folurit për shkak të heqjes së tiroideve, për shkak të një pareze të kordas vokale që mund të vijë nga inflamacionet e gripit e tjera ose traumat. Këto janë përgjithsisht trajtime që zgjasin deri në 6 muaj, nuk është e parametrike se varet nga individi. Ka individ pastaj në rastet neurozhvillimore zgjasin me vite, por zgjasin edhe përjetësisht. Edhe përjetësisht. Po, I duhet ndihma e logopedistit. Po, mund t'i duhet një individi për shembull që ka pavësi intelektive, për shembull, ai në logopedi mund të ketë mundësi të zhvillojë pak nga pak dhe avash mund të ketë gjëra për të punuar. Është shumë e rëndësishme që jashtë ka dhe individë të cilët merren vetëm me fushën e të rriturve ose problematika, për shembull personat që kanë pavësi intelektive kanë gjithmonë një gjë shumë të vogël për të zhvilluar në logopedi. Pra, që do thotë pavarësisht duke parë dhe kushtet anatomike, pastaj edhe fiziologjike, duke e parë të arsyeshme, jo për gjitha rastet, po flasim për disa nga rastet, ka mundësi që zhvillojë disa gjëra. Nëse për shembull kemi një fëmijë me një pavësi intelektive të moshës 12 vjeçare dhe ka vështirësi në të nxënë, ndoshta një strukturë fjalie për ta trajtuar nuk do t'i bënte keq, ose për të mësuar diçka të re, flasim nga ana logopedike në të folurin, nuk do t'i bënte prap keq, një terapi grupi për të pasur atë bashkëbisedimin me shokun, prap do t'i bënte mirë. Por përgjithsisht duke ndërgjegjësuar prindit këto raste të pavësisë intelektive, flasim rastet e lehta të pavësisë intelektive po shkojnë drejt funksionalitetit, rastet e moderuara po bën fare të lehta, ndoshta po shkojnë me punë drejt funksionalitetit, ndërsa rastet e rënduara pastaj ngelen në proces terapeutik të vazhdueshëm. Që do thotë ju doktoresh I trajtoni të gjitha këto raste që përmendëm? Po, trajtohen të gjitha rastet. Kjo është varet nga shkalla e rëndesës që fëmia ka. Ka një cikël terapeutik, logopedik, I cili kur terapisti e shikon të nevojshme ose individi e shikon të nevojshme që të mbyllet këtu, atëherë normalisht do ketë edhe një lloj delegimi për ju vetë I ofroni këtë shërbime. Po, dhe në momentin që fëmia mbaron, dua të has të pjesën tjetër, kemi raste të vonesave gjuhësore dhe KMK sociale, të cilat trajtohen ndoshta për 1 vit e gjysmë, 2 terapi. Edhe ne ngelemi shumë të kënaqur dhe prindërit ngelen gjithashtu shumë të kënaqur se shkojmë drejt funksionalitetit, është një punë e paqshme dhe e mirë. Gjithashtu kemi edhe raste të spektrit që jemi në nivele të lehta, mund të themi, dhe shkojnë drejt funksionalitetit. Kemi pasur plot raste të tilla që shkojnë janë klase parë, klase 2 dhe unë jam shumë e kënaqur kur I takoj dhe I shikoj që çdo gjë ka vajtur në normalitet. Në normalitet. Ndërkohë, doktoresh, mund të kemi edhe raste të fëmijëve të cilët për arsye ndoshta të një dhune psikologjike në shtëpinë e tyre, mjedisin ku jetojnë, mund ta ndërpresin të folurin. A ju duhet në këto raste që përveç se të punoni fort për ta rikthyer të folurin, të bashkëpunoni edhe me kolegët tuaj psikolog? Patjetër, është shumë e rëndësishme. Kemi rastet e mutizmit selektiv dhe rastet e belbëzimit që lidhen më shumë me këtë problematik. Rastet e mutizmit selektiv, për shembull, fëmijët kur pësojnë trauma që të vegjël, zgjedhin që të flasin me individ të caktuar në ambiente të caktuara pa prekur pjesën neurozhvillimore. Ka raste që mutizmi selektiv prek dhe pjesa neurozhvillimore, por është diçka tjetër. Momenti që nuk preket pjesa neurozhvillimore, patjetër që ka disa faktor që lidhen me pjesën e zgjedhjes së tij për të mos folur, sepse kemi procese traumatike. Ka raste që bëjnë një stop dhe duket sikur nuk flasin, ka raste të cilët duan të shprehin emocionet e tyre dhe nuk I shprehin dot dhe gjithkohë ngecin. Kjo është një punë e cila duhet punuar
bashkëpunuar pastaj me pjesën e psikologut, vlerësimeve, krijimin e një ambienti sa më komod në shtëpi, edhe kushteve sociale, gjithashtu edhe në shkollë, që fëmija të ndihet mirë edhe të ndihet i lehtësuar në pjesën emocionale. Doktoresh, a është e nevojshme që të bëhen ushtrime paralel? Pra, të punoj logopedisti në klinikën e vet ose në spital, nuk e di se ku do të drejtohet prindi, po nga ana tjetër të jetë paralelisht edhe prindrit të bëjnë, të realizojnë ushtrime në shtëpi. Faktikisht gjithmonë prindrit marrin një program dhe programi është një program i cili hartohet objektiva për të arritur fëmija në një kohë caktuar, për shembull duke parë se rin fillimisht janë ushtrime praktike që duhet i ndjek prindi. Dhe normalisht prindi komunikon gjithmonë me terapistin, gjithashtu dhe shikon fëmijën gjatë terapisë. Unë kam zgjedhur këtë gjë që ta shikojnë gjatë terapisë, që për efekt të mësimit të tyre para punës, dhe e dyta për efekt ushtrime që duhet ndjekin ose duhet stimulojnë, ndoshta jo me një kohë të zgjatur, por aq sa munden në shtëpi. Dhe normalisht ka fëmijë që ditë të caktuara nuk ndihen dhe mirë, ka fëmijë që në ditë të caktuara mund të ketë dhe sjellje. Kjo sepse flasim për fëmijë të vegjël që mund të kenë edhe domethënë shqetësime të caktuara, por e përgjithshmja ata duhet ta ndjekin e sërinë, sepse kemi të bëjmë me të mitur e para, dhe e dyta është pjesa që atyre do t'i japim rëndësinë kryesore për t'i motivuar prindrit edhe për të mund t'i çuar dhe për të pararitur sa më shumë, domethënë. Ndoshta logopedia për mua përveçse është një shkencë mjekësore, është një formë kursi, një formë shkolle që kur e ka të nevojshme fëmia je i detyruar të drejtohesh. Doktoresh, si mund të përfshihet një mësues në mbështetjen që mund t'i jap një fëmijë me probleme në të folur? Patjetër, mund të ndërhyjë një mësues. Kemi disa kategori, ndryshe e quajtur në shkencë neuropedagogjia speciale. Vitet e fundit ka hyrë një master për pedagogjinë speciale, por kjo nuk është mjaftueshme, për mua duhet të ketë një cikël bachelori për pjesën e neuropedagogjisë speciale, dhe gjithashtu duhet të ketë mastera specializime, sepse fusha e cila lidhet me vështirësinë, sepse flasim për fëmijë të cilët mund të kenë aftësi të kufizuar, edhe është i detyruar mësuesi që të punojë gjithë jetën, domethënë edhe kur ai bëhet 30 vjeç ka diçka për të mësuar momenti që kemi të bëjmë me diçka mësimore. Si mund të trajnohen? Mund të trajnohen patjetër duke u dhënë modele të punës terapeutike dhe me grimca. Përgjithsisht raste që kam shumë dhe më vjen mirë që është marrë dhe një nismë që tani janë shtuar mësuesit ndihmës për fëmijët me nevoja të veçanta. Por jo të gjithë kanë aftësinë dhe jo të gjithë kanë njohuritë e duhura. Patjetër, duhen trajnuar, shumë e rëndësishëm trajnimi i tyre, ndarja e tyre në etapa, çfarë duhet të bëjnë, edhe komunikimi gjithmonë me pjesën e terapistëve të cilët ndjekin fëmijën, që të mund t'i orientojnë drejt disa gjërave bazike. Por përgjithsisht pjesa akademike në raste të nevojave të veçanta nuk mbaron kurrë, sepse nëse fëmia për shembull mëson të kap lapsen ose ngjyros, ti je detyruar që ti mësosh pastaj të bëj pikat apo diçka tjetër. Ne fusim program dhe pjesën akademike pak nga pak, por jo shumë. Në rastet e cilët mbarojnë terapitë, flasim vonesave gjuhësore, KMK-ve sociale ose pafësive intelektive, por edhe sindromës Down, është shumë rëndësishme ndihma e një mësuesi për t'i parapërgatitur për pjesën e parashkollorit ose pjesën e shkollës. Gjithashtu është rëndësishme pjesa që ata duhet dinë dhe t'ingranohen për të pasur edhe më shumë. Doktoresh, unë jam e bindur që sot këtë emision po e shohin shumë prindër, dhe sigurisht që këshillat e një specialisti janë shumë të nevojshme. Meqense ju kemi këtu në studio, cila është këshilla bazike që do t'i jepni një prindi që ndoshta është një prind i ri që nuk i njeh këto problematika, mund të haset me problematika teksa sheh që fëmia e tij është duke u rritur. Alarmi i parë, pra ajo zilja, ajo këmbana që duhet bjerë tek një prind. Patjetër, unë dua ta nis në këtë mënyrë, duke thënë që neuroplasticiteti është 0 deri në 3 vjeç. Pra fëmia përthith informacione shumë shpejt 0 deri në 3. Dhe nëse ndërhyet 0 deri në 3,
mundësia për të mbaruar terapi nëse e ka të nevojshme është më shpejt se sa pas streshit. Pas streshit shtohet informacioni i fëmijës dhe ndërhyrja bëhet akoma më vështirë. Por jo e pamundur. Por jo e pamundur. Këmbanat e alarmit është gjëja e parë të cilët unë has në 80% popullatës, është moskthimi i kokës, humbja e fjalëve të para dhe pjesa të cilët ata nuk arrin të kërkojnë dhe nuk kanë një kërkesë të rregullt lidhje në tregimit me gisht apo diçka tjetër. Dhe momenti që kemi sinjale alarmi, duhet i drejtohemi pastaj specialistëve për të parë nëse ky fëmijë mund të përfitojë këto gjëra nga mjedisi dhe nga tereni apo ka nevojë edhe për një ndihmë terapeutike. Por këshilla ime kryesore është që mos i lini në teknologji dhe në aparate telefonike për një kohë të gjatë, sepse është e pamundur që ti shkëputësh tani në këtë kohë, por jo për një kohë të gjatë. Këshilla ime është momenti që fëmia shikoni që ka bërë një stop deri në moshën 18 muajsh, i ka pasur fjalë dhe pastaj ka humbur, drejtohuni në mënyrë direkte tek specialistët për të parë nevojat që fëmijët kanë. Doktoresh, tani e thash dhe në minutat e para të këtij emisioni që kemi ndër të paktat specialiste logopediste në qytetin e Korçës, ndaj do doja tani për gjithë ata që janë duke na ndjekur, cilat janë shërbimet që ju i ofroni një pacienti. Po. Atëra, shërbimet të cilët ne ofrojmë janë të ndryshme. Patjetër ne ofrojmë terapinë e zhvillimit, që është e para, terapinë okupacionale, fizioterapinë, logopedinë, domethënë për të prekur jo vetëm grup moshat e vogla, por dhe grup moshat e rritura, moshën geriatrike edhe fëmijët, edhe të pjesës moshës madhore. Gjithashtu është edhe ofrimi i shërbimit, domethënë për pjesën klinike logopedike, gjë e cila është pak e veçantë në llojin e saj edhe për të trajtuar edhe për të pasur ndërhyrje pastaj. Doktoresh, ne kemi në rritje numrin e pacientëve që kanë probleme me të folur në kohët e fundit? Po, të paktën të 5 vjeçar shikoj një rritje, edhe një ndërgjegjësim, pra një ndërgjegjësim për t'i trajtuar dhe një rritje për pjesën e rasteve logopedike, të cilët besoj që Korça edhe Pogradeci kanë goxha Pogradec. Kemi raste të rritjeve në qytetin e Pogradecit? Po, besoj që po, dhe Pogradeci dhe Korça janë dy zona të cilët e kanë pjesën e zhvillimit goxha të prekur për pjesën e problematikave që lidhen me fëmijë. Nuk përjashtohet dhe Tirana, qytet i madh, por përgjithsisht nga studimet Korça mban gjithmonë problematika dhe Pogradeci gjithashtu për pjesën e ndërhyrë. Edhe ndoshta edhe janë më të ndërgjegjësuar, mund të themi, për ta lehtësuar pak, për pasur një lloj esorie, ndoshta për t'i nxjerrë më shpejt, për shkuar drejt KMC-apit më shpejt, për t'i trajtuar më shpejt, që mund të jetë edhe ndoshta edhe si një formë ndërgjegjësimi ose një formë alarmi që ato kanë kundrejt personave të cilët kanë në familjen e tyre. Doktore, shumë të falenderoj shumë për gjithë shkandave me teleshikuesit, për gjithë informacionin, edhe sigurisht ajo që është shumë e rëndësishme është edhe për shërbimin që ofrohet në qytetin ton. Urojmë që të ketë sa më shumë të rinj që të zgjedhin të studiojnë për këtë shkencë, se kemi shumë nevojë për specialistë të cilët ofrojnë shërbime të tilla. Ju uroj shumë suksese në punën tuaj dhe ju falenderoj që gjetët kohën, se di që janë duke ju pritur pacientët tuaj. Edhe për mua është shumë kënaqësi që isha këtu dhe faleminderit ty për mundësinë. Faleminderit. Ne ishim në një bisedë e cila sigurisht jo vetëm që na dha informacionet e duhura, edhe natyrisht edhe shpresë për gjithë ata që kanë problematika me të folurin, për të kuptuar që ne kemi specialist në këtë qytet, dhe një prej tyre është edhe doktoresh Alicia Filipi, e cila mund të ndihmojë të gjithë ata që kanë vështirësinë të folur dhe shpresë që këto problematika mund të zgjidhen, natyrisht me ndërgjegjësimin e gjithë dhe ne, po dhe me kohën e duhur që kërkojnë këto trajtime. Ju falenderoj që edhe sot zgjedhët ekranin ton dhe formatin pak nga të gjitha. Do të rishemi të njëjtën e ardhshme, gjithmonë në mbrëmje në orën 20:30. Natën e mirë.